Edhe shumë mirë që jemi ulë kështu, një moment që të bashkëbisedojmë bashkë për punën tonë dhe që për opinionin është shumë interesant e i rëndësishëm fakti që si bashkëpunojmë, si realizohet, qoftë në backstage edhe qoftë këtu në skenë. Pastaj, hej, kush po thret bre? Bajram, çu bre, çu bre kape që telefon. Çu, çu, çu. Çu bre. Ja, po çu, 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 hajde. Çu, unë mu çu vlo. Po ti je ma i vogli Po këtu, ty çu ma garanti kush është ka thirr. Mas pare, prezesh pak, nuk je ma i vogli, çun bre, na se ti ma i riu je. O çu, Adnan se ti ki qef një Unë është e vërtet që Qa se ndjehna ma i riu, aty po. Adnana Sofi se Isha që unë po jam të vozit, s'moj. Alo? E, ta them, se jena në emision bre, mos na pen këtë çutna. Po. Kush? Hajt. O, jo, jo, që jemi në emision është. Hajt, Jo, se- jo, mos u skandal. Hajt ta, çu, e shërem. Jo, po s'kam kohë lele, mos. A mund është ma vonë bre, se në Cili ta fil? Qaj që qaj që jes të deka. Ja shti dhjela. Ta fil, a ki naj vlo me emrin Afrima, na ema diçka, si s'ti bjen kina me thonë aj që kësen. Po, çu e qenë ta fili. Haj, ku- Që një minutë, se ka një farë punë që po di. falni. Alo. Tu i vlo le të në emision tjetër, që po na Po, thrasin po, këtu. po në emision bre vllavi jam. Qite tjetrin vesh, Ban ma tjetrin vonë. vesh qite. Ha. Telefonin nin ma mirë. Alo. Qa është? Ha, Po, qëtash po të një mirë. A që, a ti drizja? E qa po thaj ta filit? Aha. A Ai ke, Idrizi, qa- a se ketë zonin një si ta Që fili. Halimin, Halim, Jo, mos e to. Idrizi. Në bok jam ik. Po, e, para Jo, jo, punën s'po. apetin, që i bisedu ma atin. Çu, çu, Që vesh një minut. Çu me Në kryemë emision jena po s'ka Gonja lidhje, hajde venën fol më pak. të zakonshme që ja bëni dikujna kur s'doni mi u paraqit. Hajde, Alo? kallzoj. Që Idrizi? Që tash? Idriz, ku je? Ndërprerë. Po thot Adnoni me ndërpre. Po dhe se jena në emision o vlla, thuj Jena në emision. Thirma se emisioni mos baj gore. Qysh Naimin? Po Naimi s'mundet Naim. Cili na jem, thuj. Cili Naim? A që ky që kësena që A ai që ky se kësen, a që ky se kënan? Jo, qaj që vallzon. Jo, la Unë pivyka, ai se s'kom kësen. A qaj që Ai se kësen. kësen pivyka. A? Mirë. Që ta... A po vjen ai me fol pak? Ja, faleminderit Dy thuj mas kashore, dy emisionit. kashore. Ndërpre, ndërpre, ndërpre thuj s'kena. Hajde tong, hajde. Ciao, ciao. Kusho, kusho, kusho? Tong, Kusho? qysh? O Po ti, ndërpre bre vlla. O djalë. O Idriz. E kanë ndërprej, po s'po du me qip mshelën e. Se kanë ndërprej më tej. Mi që ngojsha. Hej, ulnu, ulnu, ulnu. Unë se, oha. E, Del që është ka ishtos ka herë pa lidhje. A? Ka ishtos pa lidhje. Kur del se që si llohis për Po, shembull. dhe i mirë, A, ja, kur mos pa mundohet, a dini sa interesant është vërtet në jetën e përditshme, kur e realizojmë spektaklin atë, kur del Adnoni si Sofi, e se qillo, e vesillet në përsall. Tu mbënu me gjetë. Amo, a di çka është interesant kjo, kjo rronë herë nuk ja qëlloj, a di zakonisht ja qëlloj ape na ima ka mundsi me hek, ka mundsi ky s'mon kam kryq. Qysh? Kam kryq të punët me najtë qreni. Po, si shkon kryq. Kam kryq, pak kam një kam që bjen. Është kërkesë, është kërkesë e A do ta miris ndron tjetrën? si regjisore e skenës kënina ja. Mirë vesh kjo regjisori, mundet të më çu për këtu se na mytera, të mojt ky qështu se mundet me shpëtyre. Hiqe qrem, hiqe. Ja pja mon komën e dytë, në zonën e dytë. E, mirë, a vërtet, sonte do të bashkëbisedojmë pak a shumë qështu bashk, këtu në spektaklin tuaj, Odeon, që thash, do të mundohemi, a, me shpalos diçka tjetër, diçka ndryshe nga ajo që e bëjmë, a? Ku jena nis mëre? Jo, do për hajt po. A dhe në Hajde, autostradë, për hajde, e, po për hajde. mirë shumë. Altini i bën këto prova, kë ndriçuesi ynë, Mirtoni s'ja prish, kështu që Bali e dini që s'flet. Ja, s'flet. Ja, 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 ja. Bali, Bali veç po ta preke sustën ai. Bali një javë para se me dek kam na shërdhue. Pse? Se mi harxhu krejt llafet. Ja, ja. Krejt. Të nisi ju. Krejt fjallë kam milon qip. Anë qip, a? Nuk zbi, kur do një qërni. Dhe i dëgjojmë në... Ej, është e vërtet kaq vite punoj bashk, kur nuk ju kom pyet juve të kulukave, qysh ja keni nis, kur ja keni nis, kush ju ka thonë me bo këtë punë? Vallojnë të doqen konë, u që më hangër mëngjes. Gruja dojës tha ti do të më marrë me humor. E ti më thyet, më thyet, pa të fortë, ba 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 ba. Ja, Ai gore, ja, ti po. pak më seriozisht se është mirë. Ja Allah, ty seriozisht nuk të shkon hiç. A për me? E qenë kallza so na Kallza. ne qremi njëjt. Për veti. Do më O, e thonë, sërem, o, fol, bre. fol bre, O, fol, Shrem, e fol bre Shrem. Hamdi. Oh, fal. Faleminderit Naim për ftesën. Jo, mos tani. Kënaqësi të jem në emisionin Jo, e mos juaj tani. ku po pa lidhje me fol Shumë normal. ka pa u. Jena mësu me fol moral, kush që pa fol ka normal s'paska. Cezar skena kështu. A bën une, a? Po, fol. Jo, deshta veç me tregu, për shembull Adnani shkruan në shumë tekste, skenarin do me thonë, edhe të gjithë të tjerët i përmbahen skenarit, Përveç i ai që vetmi Adnani, do me Ai që thonë shkruan. Sofia, nuk i përmbahet tekstet që e ka shkruajt vetë. Ik, ik, Këta kanë kollaj. Se kam veç ato që t'ja shkruj une, e une që i shkruj krejt mas i po më e bëj një pi veti. Që atë në finale. A kthehemi te pyetja e Po. Naimit, realisht po flasim pak ma serioz. Po, po, po po, mundohem. Unë, si thojnë krejt, qysh nga fëmijëria. Jo, qysh i vogël për me më ka pëlqy aktrimi atëherë s'ka pas. Qysh Jo, dhe koni vogël një herë, po, gjithë, okej. more, qysh. Qysh i vogël, a keni fotografi qysh i vogël? I madh kam gjithë kështu me trup. E, Realisht fotografin ma të vogël që e kam që më konë në klasë. Jo të vitit 2009, Jo. edhe ma herët, ha. Para lufte, para lufte. Para lufte, ha? Pa, dikun i ku pas 14 vite. E me çka e qet atje në Komaran ju? Për letë një ftim u dash këtë qatë herë. Po, një bash, dy misterat. Dy misterat. A kom qenë une, ai që... Po, të, të na e ke qenë ti, që ku më ke shpall mister mu, mister mu. A pe vreni shikus të nderuar çfarë shkosh ka prit Naimi, me shpall mister to. Ti tepër që s'ka dek dika. E që, pas ka shpall pa vlefshëm, Naimi. Mbramja maturës e para që është majt, ndër të parë.